diskutuar në kuvendin e Kosovës, ka qenë edhe marveshja pra stacionit diku në tjetër në rrugë. Kjo është histori. Po, dhe ajo ka kaluar filtrin e gjykatës kushtetuese dhe është bërë gatshme të zbatohet si OJC. Siç është a stacioni tjetër. Tani ju po na thoni, ai i gatshëm ta zbatoni këtë që promovon autonomisht. Jo zotri. Ne kemi alternativën, themi atje ku kemi lanë procesin. Por nuk është. Prandaj hali aty ti Trump po shumë rancisme. Nuk është kjo që po i kërkohet Kosovës. Nuk po i kërkohet një asociacion si OJC. Më thëmë, tryez në bisedimeve, ka një variant qartë, do shta jo definuar plëtsisht, po ka një variant qartë të asociacionit, dhe kjo për i kërkohet Kosovës. Albin Kurti për e kundështon dhe ju për e kundështoni. Më thëmë... Jo, falë, për interpretoni, me një gjumë mediale, nuk për interpretoni realitet. Më thëmë, Kosova në këtë rast posilet si një shteti madhe i fuqishëm, me një ushtrit madhe të fuqishme, që është në gjëndit i bëjë balë dhe të Serbisë. Kosova nuk duhet të arrojë në asë një moment, se pavarësin e ka fajnë lëryres NATO-s, fajnë lëryres Amerikane dhe Europiane. Kosova duhet të këtë përrasysh në shdo moment, se edhe sot, Kosova nuk mund të përbaloj Serbine vetme pa ndimën e partnerve përëndimorë. Dhe kjo qasje e klasës politike kosovare, më thonë, unë do të thuaj që nuk është vetëm e mazhorancës Albin Kurtit, dhe gjithë klasës politike kosovare. Je shumë gabim. Po, jemi në fund, nuk kam shumë kohë. Albi përfundoj, shkutimisht dhe Zoti Berisha, po. Nuk kemi më kohë, po, ju lutem. Jo, nuk kemi diskutuar këtë format. E jo, nuk është të vërtit. Nuk është të vërtit. Unë ju lash të ndërpris të mëronë. Po, jo, lutem, është spekulim të rejka. Jo, është të mëronë media dhe me hedhë hi në bitë gjithë klasën politike të Kosovës. Nuk hedhë hi, po unë shikoj një qëndrim arrogant të një klasë politike. Cilës, zëndrim, Kosovë ka qeveri dhe opozitë, cilës? Po pra, dhe unë po ju them, qeveri dhe opozitës. Jo, a kështë mundësht mi thonë t'yja, se njëra është e mirë, njëra është e keshë, se gjithë kësi nuk mundët, se nuk o këj popullë budal me gjithë kësi. Lutën, kjo është fyrje. Kjo është saktuar. Jo, nuk keni parimorën, bjerë keshë, nuk mu i diskutojnë, nuk keni parimorën. Keni parimorën, nuk për diskutojnë. Atëherë, kjo në gjykimin tim, po i shërben servis, sepse në planë dhe... Gjykimi jyti Shkurtimisht, jemi një minutë të fundit, jemi të minuta fundit, po. Një lojë të komplet pëstohen dhe në qatën politikë të falë. Aleksandr Vučić, të ngrirë, ka planuar të marveshët, ka ju kështë të zhërmimin, oke, vajtë në shkote për të fërë. Mirë, s'kemi më ko, nuk kemi më ko, ju këpër shumë njësë të dyve, po ko arrodi shpejt, po. Prit, lutëm, të e në spekurime, të du të mi prej unë tash. E para jërë, të lutëm se më njëftonë regjia, zonë Berisha, kam të kaluar kohë. Me ndërkomtar dhe me Amerikanet në Bishanti. Kurse unë jam ajtë i kompas aleat për mishë njërë Kosovën. Dhe opozita është të tëra jo. Prandaj, kjo forë me gjunës nuk është korekte. Mirë. Albin Kurti ka planuar një statut që nuk mund të zbatohet, kurse ne kemi një asociacion që është i mund të zbatohet, që i ka kalu procedurat kushtetuse. Mirë, edhe në fund. Dhe prandaj, në fiqen 3, të marveshtë se